Përshëndetje miq të dashur. Shkojna me videon e radhës Berat Buzhalin. Unë nuk e di burrë ky çfarë njeri është, çfarë gjaku ka. M'u shpreh kështu për presidentin Vjosa Osmani me këtë gjuhë të ashpërt kundër sajna nuk më ka bo haki me ndëgju. Po shkojmë ta ndëgjojmë videon miq të dashur, të diskutojmë së bashku. Duke deklaru që Vjosa Osmani është e kërcënuar nga prokurorët e Hagës për dy vjet me radhë, sepse nuk ka pranu që ata t'i hapin kasafortat e presidencës, po duket sikur Edi Rama përveç tjerash ka ardhë në Prishtinë për me u mundu me mledh noj votë për Vjosën. Është raportu gjerësisht që Kurti i ka thonë Osmanit javën e kalume që ajo duhet me u mundu me i gjetë dikah 30 vota, Kjo është e logjikshme. sepse për mandatin e dytë të saj ai mundet me ja siguru veç 50. Kjo është një taktikë tipike kurtiane Po gënjen se për ai me ka treguzu 57. pa të thonë direkt. Po gënjen shumë, Mirëpo, s'është e vërtet, po nejse, ku shkojmë. mundet me i gjetë Vjosa shkret edhe 30 vota, cilën derë ajo e kalon çel. Po, Gjashtë a shtatë, le të gjitha. supozojmë, mundet me i gjetë të të ashtuquajturit deputet të partisë Guxo. Nja teta nona dhetë, le të supozojmë Unë te miq, minoritarët jo nuk serb nuk që më ka bojnë bo gjithsej me pa kësi ma përçarës se ky është problem e gjetë. Me të vërtet, është problem e gjetë. Unë pa ta thonë edhe në video më herët, boll është Hisen Berisha përçarës, ofendus, ndaj popullit të VV-s, domethonë votuesve të VV-s, ani ky, ky është për gjithë. Po në fund, vi, në fund videos, do e kallzoj, do e kallzojmë fila miq. Shkojna miq. 15. Asaj i mungojnë minimumi edhe 15 tjera. Te Lidhja Demokratike e Kosovës, kohët e funit, njeri nuk mundet me llogarit për kurgjo, as për hajr, as për sherr. Kryp veresi nuk dhojnë. Kjo parti i ka nominalisht 15 Kryp vota, veresi nuk t'jajnë, po. por ato nuk munden me u bo bashk për asnjë kauzë e as për me i qu votat te Vjosa. Qërë marrë. Qartazi Vjosës tash i kishin kry punë edhe votat e krahut të luftës që gjenden PDK e në AAK. Sa për atë punë, Vjosa Çfarë nuk i lista, kish për shembull, bo miq? ojna as votave të listës serbe, Po, sepse tek e funit, nuk është kjo, herën e nuk parë, është kjo, sikur është te zgjedhë edhe me me shku me ndimin bash, edhe me bekimin e me shku me Radoiçiqit. bashkëpunu me, me Mirëpo shkije me këtë marrë herë, gurë atje. ajo e din që nuk bën me i marr se hup vota tjera ka. Prandaj, duke e nuhat rrezikun që po i kanoset, Vjosa po kërkon prej Edi Ramës me ja gjujt një litar me dal prej batakut, Apo, duke e ditë influencën Thua që që kjo Edi mundet me Vjosa pas është në në zor. PDK për shkak të Unë nuk afërsisë që ai e përkuptoj ka çfarë zori me ka. Thaçin. Njëjtin Edi Rama në vit Qysh po fol ky, domethonë që Vjosa pas ka një zor të madh. Jo që pëdhe ka populli. Që këtë populli me Vjosën. I harroj ke popullin. Po domethonë Vjosa ko kanë zor të madh, po duf ka gjysë qysh po vota. Jo, jo, gjak prisht, jo. Se ajo votat i ka, votat i bon. Nuk ka president në Kosovë që mund janë zanë vend, ose president që mund janë zanë vend asajna. Sepse ajo ka punu e i ka meritu edhe 4 vite, mos edhe 8. Mos e me përqa, se s'muni me përqa popullin. Nuk muni, kot e keni. Merrni pare sa doni prej Serbisë, sa doni merrni pare. O vallahi keni më tranu se kot e keni. S'muni me përqa. Pse, a e përqar, a e përqart, a na përqart, a na përqart, të më falni për Albin Kurtin. Nuk mujt me na përqa. S'mujt. 50 50.11, a sa ke. Kështu që ju sot vazhdoni qështu, sot falni qështu, tash edhe Vjosa do të më rrit. Kështu që veç vazhdoni se mirë e keni. Po shkojmë 2022 kur. takohej nëpër forume ndërkombëtare e hiqte pi fotove si një gjimnaziste e frustrume. Mos ta kujtojmë pastaj fjalimin e saj në Kuvendin e Shqipërisë. Sa shumë po i dhimet këtij Hashim Thaçi, ja paska hiq fotografinë Vjosa Osmani, Kishe normal, se ajo ka pa hiq Rugovës. Kjo është logjike. Çka të mjellë shkurë. Kështu që vazhdojna miq. T'i kallzojna atij gjakprishti. Që mendonte që meqë ishte rreshtuar në aleancë me Kurtin, i dukej që ishte rreshtu në aleancë me aleatët e Luftës Dytë Botnore. Jo injorant, po bashku me të mirin. Doj senet. O Berat, doj senet. U bashku me atë mirin. Me atë mirin, e kalon, e te kalon luftën e parë botërore, luftën e dytë botërore, luftën e tonë, e luftën e fundit tonë, e kalon krejt. Sepse, kështu, njoni për tjetrin, tjetri për njonin, për shtetin, e jo për xhepin. A ki të qartë? Kështu që shkojna miq. Dhe se nuk kishte mo zot që i ndal nëse dojnë me rrëzu çdo qeveri prej Greqisë deri në Islandë se sa për Shqipëri as nuk e bëjshin mall. Nuk i intereson këtyne as Greqia as Islanda. I intereson shteti i Kosovës. Sepse ne i kemi i kemi zgjedh për shtetin tonë, jo për të hujt. Ti merru me ata tjerët. Këta dy merren me Kosovën, me Republikën e Kosovës. Kështu që mos u mërzit për atë punë. Mirëpo, nuk është veç ky ndryshim që më pengon te Vjosa. Sepse po tek e fundit po flasim për një politikane që është ekstrakti i një politikani tipik ballkanik me një akcent amerikan të anglishtes. Pra, e ka softverin e Ballkanit, hardverin perëndimor. Sepse përndryshe, Nëse e kishin bo një fëmijë prej një martese të përbashkët. Ngone çfarë ofendimi bën. Albin Kurti, Edi Rama, Aleksandër Vuçiqi, Millorad Dodiku, Gjukanoviqi, Izet Mexhiti, qaj fëmijë kish dalë Vjosa Osmani. A po dëgjoni miq? Politikane e cektë, por dinake, hakmarrëse kur është në fuqi, e urtë e butë kur është afër humbjes. Afër zhdukjes politike. Për çfarë arsye? A mbani mend Vjosën e vitit 2020? Nuk e di. Kur e shajke Grenellin, e shajke administratën e Trumpit, kur bëjshin marrëveshje me Abdullah po, Hotin në shtëpi të bardhë. O, o Berat, po Grenellin po ta shon Trumpi, asnjë pozitë s'ja ka dhonë. Ti po del pe mbron këtu atë LGBT-ja. Ti, mos ka bet para një sen. Ti ftyrë majmuni, kuku, nona jeme, kuku. Folke kishe për do ide e parime demokratike e për do vlera liberale. E njëjta e ka lon bukën n'gjys me shku me nënshkru me Trumpin marrëveshjen për Qyre more, qyre more çfarë, qyre more çfarë, çfarë njeri është? Mos me shku, e, thot pse s'u shku, se ka thirr, u bo kështu, u shku, E ka thirr vet Amerika, vet presidenti e ka thirr. Presidenti Trump don me tranu, tash don me ja bashkangjit. Tash e thoma. Të kqyrim ti na miq që po i dhimet qaq shumë, domethonë që pe mbron Hashim Thaçin tash, pe shan Vjosa Osmanin, përpara e shajke Shajke në thojza, Hashim Thaçin, se kur të shan njeri, kur të folë keq, ajo është ofendus, ja don të keqen. Shkojna miq. Prej vitit 99 deri në vitin ta zonë 2010, ndoshta ka ekzistu një numër i vrasësve kështu me pagesë edhe vrasësve me porosi. Disa prej tyre janë vra, disa prej tyre tash janë shndërru në bashkëpunëtorë të Tribunalit Special, tek tuk në një është edhe në burg. Pra, tash A që ke brat Bozhana, jo? Po du pak fantazi, apo din kush po i kryen vrasjet, po këta persona që po i kam në mendje, edhe tash ata dëshmitarë që janë Tribunal Special di njëra Unë shumë inati i kom këta njerëz që janë me dy fytyra. Këta njerëz që kanë gjakun e prisht, mu vjen shumë keq, po krejt po foli simas tina, ça po thot ky. Ky kur ofendon presidentin e Kosovës, mua s'të kurgjë. Ky kur ofendon kryeministrin e Kosovës, ky kur ofendon diasporën, ky kur ofendon gjithë votuesit e VV-së, 50.11%, ça me thonë këtina? Inshallah i, i bjen zoti këto, se na s'mundë me thonë. E inshallah Serbia ja kput buxhetin, se s'kanë qare pa fol, kanë marrë pare shumë. 800 milion euro. Ta kanë thonë edhe gazetat serbe, edhe tonat, edhe mediat serbe, edhe mediat tona. Kështu që s'pe thom unë, jo, kjo është publike. E, këta pe vërtetojnë, një njeri që fol kundër shtetit vet, një njeri që fol kundër politikës shtetit vet, ata veç, kjo, ishte mi bo këto sene. Kështu që, miq të dashur, Respekt, ju dua shumë, natën e mirë, mirupafshim në vizën e radhës. Opozitë, like share, like share si, gjithë, si gjithmonë.